تعلم على العلماء حتى تعرف الاسلام صحيحا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. Sallallahu alehi, wa ala alihi, wa ashabihi, wa sallamat aslimen këthira. Në më bërëd, e gjithë lavdia e takon vetëm Allahot, ata e lavdrojmë dhe shprejhim lavdi, prej ti kërkojmë dimë dhe prej ti kërkojmë fadje, kërkojmë brojtet e ka Allahu nga keqe e vetë son, dhe nga veprat tonë atë këqia, ka Kë udhzan Allahu nuk ka kushe devjan, dhe ka devjan Allahu s'ka kushe udhzan. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet e shumët të, të Allahu të kjofshin për ta, për familjen e ti dhe të gjithë shok të ti, ti, dhe të gjithë ata që e ndjekin u dhe në tyre dherin ditën e gjukimit. Mëtej, o Zotu in ti e i lartësuar dhe i pastër nga gjdoj met, ne nuk dim asgjë për sasa që na kemsuar ti, në të vërtet ti e gjithë dituri i urti, o Allah na bëjtë dobishme atë që na kemsuar, na mësat që na bëndobi, dhe na shto diturin, na përmërso gjendjen tonë të rësi dhe mos në lërë të mbështetur në vetër tonë asë një qastë. Vazdojmë me lezimin e librit e shëria të autorit imam Abu Bakr Muhammad ibn al-Hutajn al-Ajurri i vdeku në vitin 360, Allahu e mëshiroft dhe e falët atë dhe gjithë djetartë e umetit, në falët ne, prindrit tan dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Dalim në një tem të re të librit, që quhet Fadha Ilun Nebi, sallallahu aleyhi wa sallam, pra vlerat dhe veçorit ose mirësit, në më thënë të pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam. Thot Imam Muhammed ibn al-Husayn al-Ajurri, Allahu e mëshiroft, thot alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat, pra lavdi Allahut që me dhuntit e ti plotësohen të gjitha të mirat, dhe thot alhamdulillahi ala kulli hal, dhe lavdi Allahut në secilën gjendje. Salavatet dhe selamet për Muhammedin, për pejgamberin e Allahut, për familjen dhe shokët e tij. Thot autori rahimahullah, fa yanbaghi an nubayyana lil muslimina min shara min shara'i al haqqi allati nadabahum Allahu ilayha. Do të më thon duhet tu asqjeroj muslimanve këto shariat ose ligjet dhe rregullat e të vërtetës, të cilat për në të cilat i ka Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i ka urdhëruar që t'i përmbahen atyre dhe të qëndrojnë me xhamatin. I ka urdhëruar që t'i binden Allahut dhe t'i binden të dërguarit të Tij sallallahu alaihi wasallam. Prandaj thot, unë ju asqjeroj e muslimanëve, do të thon thot Imam Axhurri, ju asqjeroj muslimanëve disa prej dhuntive ose mirësive dhe vlerave të veçanta që i ka pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam që muslimanët ta kuptojnë vlerën e kësaj mirësie të cilën u ka dhënë Allahu dhe që i ka veçu me këtë mirësi sepse na ka bër umetin e këtij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe kur ta kuptojmë vlerën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Atëherë, dim të që ta falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Pra kur e dim vlerën e pengamerit sallallahu aleyhi wa sallem, dhe e dim, <coughs> dhe më thënë, veçorin e këti pengamerit, pre gjithë pengamerve, dhe atëherë e kuptojmë se sa jemi të zgjedhur dhe qëfar dhuntije nga ka dhënë Allahu që nga ka bërë pjestartë të këti umeti dhe pasues të këti pengamerit sallallahu aleyhi wa sallem. Pra e shojmë se këtë temë, e ka si lë autori pas temës për cilën folëm, që si ka hipi nga Meri sallallahu alaihi wasallam në xhenet. Edhe ka pa edhe ka tregu të thotë çka ka pa në të. E thot e ka përmendë këtë ajet që do të thënë për ta vërtetuar këtë që e tha më herët. Thot, kema arselnë, ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, kema arselnë afikum rasulem minkum, jetlu alejkum ajatina, wa ju wa ju allimukum ul wa lhikme, wa ju allimukum malem Pra si që dërguam, të dërguar, dërguam tek ju një të dërguar që është nga mesi juaj, të më thënë është prej njerëzve, edhe është, Kur i drejtohet atyre, të më thënë të të filet ka zbrit kurani, u drejtohet arabve, është prej mesit të, arabëve. Na është prej tyre dhe është dërguar tek ata, ose në përgjithësi për gjithë njerëzimin. Do të thonë është eh, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një prej njerëzve. Nuk ka dërguar Allahu një krijes tjetër që të na sjellë eh, lajmin e tij, edhe nuk na ka dërguar diçka, do të thonë që nuk e njohim që eh, mund të jetë diçka, do të që të jetë për e, eh, të merrim ose të jetë shkak për dënim, do të thënë nëse kishte dërguar Allahu me lajke, edhe kush nuk i kishte besuar, atëherë do të kishte ardhur me një dënim. Pra kjo është dhunti për Allahut që i ka dërguar pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam prej mesit njerëzve, e ka dërguar nje, për për njerëzit. Dhe thot pra prej këtyre të mirave që i ka sjell ky pejgamber nga Allahu Yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walhikma që ju a ledzon fjallët e Allahut, ju a citon ajetët e Allahut, subhanahu wa ta'ala, ju pastron, dhe më thënë, ju mëson për moralin më të mirë, për veprat më të mira, që të pastroheni prej të këshijave dhe të ngritni nivelin e shpirtit, wa ju kitabe wal hikme, dhe ju amson librin, që është kurani, të silin ja ka dhënë Allahu, dhe ju amson urtsin, dhe që është suneti për nga merit sallallahu alim sallam, e, i cili është shpjegues për kuronin, dhe më thënë dhe është përplot me urtësi. Pra ju amëson librin dhe ju amëson urtësin, wa ju ma lem të kunu dhe ju amëson atë që nuk e keni ditur. Dhe më thënë dhe nuk ka pas mundësi të adim të adim të adim njerëzimi dhe një qështje, për para se tu amson të penga sallallahu aleyhi wa Edhe kjo, kjo është argument gjithashtu që ka sil penga sallallahu aleyhi wa dituri prej Allahut të, të cilat nuk i ka sil asë një penga tjetër. Më thënë sepse ehlul kitab kanë qenë prezent, mirë pa Allahut thot, ju mëson atë që nuk e keni ditë. Më thënë që nuk ka ardhë diturit që i ka sil penga sallallahu aleyhi wa janë diturit të cilat nuk kanë qenë të, pra nuk i ka sil asë një penga para ti. Pra si që a kemi dhënë këto dhunti, thëtë Allahu, fedhë kuruni edhë kurkum. Dhe më thënë, pra ndaj, më përmend një mua, më kujton një mua, pra bëni dhekër, përmendeni Allahun, dhe Allahu ju përmend juve, u është kuru li, u e la të këfurun, dhe më thënë, dhe më falenderoni, dhe mi, mos më mahoni, më honi, ose mos më, mos më përbuz, pra mos më përbuzni të mirat e Allahut, falenderojni Allahun, sepse Allahu ju ka dhënë gjithë këto mirësi madhështore. Nuk ka mirësi më të madhe dhe nuk ka vëndi më të madhe se dërgimi i pengamerve. Edhe nuk ka vëndi më të madhe se mësimi të uhidit. Më thënë pengamert kanë ardhë për të uamsuar njerëzve të uhidin. Edhe kemi përmend shumë herë që të uhidi nuk është obligim për shkak të ligjit. Edhe shirku nuk është indalum për shkak të ligjit, dhe më thëmë se ka ardhë ndalesa por se të uhidi është obligim i të mëzdoshëm. Të më thënë, nuk e, ka mundësi të lejohet asësi, të më thënë, të adhurohet tjetër kush përveç Allahu të subhanahu wa ta'ala. Të uhidi është haku absolut i Allahu të lartësum, dhe adhurimi i takon vetëm Allahu të lartësuar. Mirë po njerëzit, kanë deviju, i kanë marë shëjtanët dhe i kanë deviju njerëzit. Dhe prandaj, Allahu subhanahu wa ta'ala prej mëshirës së tij u ka dërguar njerëzve pejgamberët një pas njëshëm dhe pejgamberi më i përsosur është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i cili e ka sjell kët Kur'an që është libri më i vlefshëm edhe e ka sjell kët sheria që është sheria më i vlefshëm kët fe e cila do të jetë deri në ditën e gjykimit do të thonë për të gjithë popujt e botës edhe që nga koha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa të vi dita e gjykimit Më thënë është, pra, kjo fe që vazhdimisht u amson njerëzve të uhidin, edhe nuk ka dyshim, asë nuk do të diskutim, se sot nuk egziston asë një fe, përvec se feja e Muhammedi sallallahu alaihi wa sallim që është në të uhid. Nuk egziston të uhid, përvec se të uhidi që ka siel, dëmë thënë që është në fejnë e Muhammedi sallallahu alaihi wa sallim do të thonë tauhidi është feja e gjithë pejgamberëve. Edhe në veçanti Allahu e ka përmend si do të thonë të Ibrahimit alayhi salatu vesselam. Ather kush është ai që e ka ripërtrim me të vërtet fen e Ibrahimit alayhi salatu vesselam dhe që është më parsor për Ibrahimin alayhi salatu vesselam, pa dyshim Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. <coughs> ka thënë Allahu subhanahu wa taala inna awla an-nasi bi Ibrahim lëllëdhina të të bëruhu, wa hadha në nëbiju, wa lëllëdhina amanu. Dhe më thënë, më parsor, më të afert, më meritor, dhe më thënë që ti atribohen Ibrahimit a.s. dhe më parsort që ta pretendojnë trashigimin e Ibrahimit a.s. Kus jam? Ata që e kanë pasu me të vërtet, dhe që është këm profet, ka thënë, wa hadha në nëbi, sallallahu a.s. Walladhina amanu, edhe ata që kanë besu, që kanë ndjekë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Pra ndaj dhuntit, nëse fillohem të përmendin dhuntit që i kemi, dhuntit e Allahu së fanë o tala, që Allahu në i ka dërgu për mes Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, janë të shumëta dhe të panumër ta, dhe është vështirë, dhe thot që njeri u t'i numrojë dhe në se cilin aspekt, në se cilin frimarje, gjdo dhënti që e kemi prej Allahut, për ta është shkak Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Pra ndaj, thët imama Gjurri, kabihum bil muslimine në një gjhëlu ma rifat e fedha i li sallallahu aleyhi wa sallam. Dhe thënë është turp, edhe është e neveriqme, si me thënë, është e pahishme për muslimanët, që mos i din vlerat e profetit të tyre, sallallahu aleyhi wa sallem, edhe mos e din se me çka ka vequa Allahu atë, sallallahu aleyhi wa sallem, edhe qfar nderime dhe pozit në dunja dhe në akireti ka dhanë ati, sallallahu aleyhi wa sallem, edhe thot për kitë tem kam shkru, do thot një libër në katër vëllime të shkurta, që janë të bukura edhe të dobishme, ku kam tregu se me çka ka veçu Allahu pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem në secilën situatë, situatë pas situatë. Dhe thot pata dëshir që në kitë liber, të përmend, thënë, këtë libër ta përmend, do të thonë këtë libër që e kam quajtur libri e sharia të përmend diçka për ai vlerave të pejgamberit ton sallallahu alejhi dhe sellem. Do të thonë disa çështje që nuk bën muslimanët mos i dinë. Por njohja e këtyre vlerave të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem u ashton muslimanëve pozitën, dhuntin, vlerën dhe u ashton njohjen e mirësisë për Allahut dhe u ashton falënderimin, shukrin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Edhe thot Allahu është dhënës i suksesit për atë që e kam synim, do të kërkoj për Allahut sukses, që ta plotësoj këtë synim dhe ai është ndihmësi në dasht a i subhanahu wa ta'ala. Atër ka filluar me përmendjen e disa për e këtyre vlerave të pengamerit sallallahu aleyhi wa sallam. Njëher ka thon, dhikru ma na atallahu azza wa jalla bihi nabijahu Muhammeden sallallahu aleyhi wa sallam, fi kitabihi min e sharafi l'adhim, min ma të karru bihi a'junu l'mu'minin. Të Th më thonë, të përmendim, ose përmendja e disa cilësive me të cilat Allahu e ka përshkruajt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në librin e tij, që është nder i madh për ta. Do të thonë disa disa veti që ja ka përshkruajt Allahu, që njo, me njohjen e tyre u qetësohen syt, do të thonë u kënaqet shpirti besimtarve. Ka thënë rahimahullah, ka thënë i'lamu Rahimen Allahu wa iyyakum. Pra dijeni, Allahu na mëshiroft ne dhe ju, se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka nderuar pejgamberin e tij sallallahu alaihi wasallam me nderin më të madh dhe e ka e ka përshkruar dhe e ka cilësuar me vetit më të larta, me vetit më të bukura dhe e ka ngritur në gradën më të lartë. Na ka treguar Zoti i Lartësuar se e ka dërgu për sallallahu alai sallam përgëzues dhe qërtues. Dhe më thënë që është përgëzues për ata që, ose përgëzues dhe parale emrues. Dhe më thënë që i përgëzon besimtarët të cilët i binden Allahut dhe për të ti sallallahu alai sallam për shpërblimet shumë të andunja dhe në akiret, dhe që i paralajmron dhe indalon, kund, dhe më thënë, prej e, mëkatit dhe kundërshtimit të urdhrave të Zotit të tyre subhanahu wa taala dhe i paralajmëron për dënimin që i pret nëse nuk i binden Allahut. Dhe ka thënë wada'ian ila Allahi bi idhnihi, edhe e ka dërguar, do të thënë gjithashtu si thirrës për tek Allahu me lejen e tij. Dhe pishtar ndriçues, po si Munira, ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ya ja, ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. O pengamer, o profet, ne të kemi dërguar ty si dëshmitar, të kemi dërguar si përgëzues dhe paralajmrues, vë da i janë ila munira, dhe të kemi dërguar thires për të kallahu me lejen e ti dhe si pishtar në dricues, vë beshqiri lë mu'minina bi anna dhe përgëzoj besimtarët se atyre të kallahu, më thënë, pre Allahut, u takon dhunti e madhe, edhe mirësi e madhe prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe ka thënë, Allahu i lartësuar, inna arselnake bil haqqi bashiran wa nedhira, wa immin ummetin illa khalafi ha nedhir, edhe thot, ne të kemi dërguar ty me të vërtetën, dhe më thënë, ta kemi dhënë të vërtetën dhe të kemi dërguar si përgzues dhe paralemrues, dhe se cili umet ka pasur nga një paralemrues. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përqësu umetin e tij dhe e ka mësuar për çdo gjë që i bën dobi, ndonjë edhe në ahiret. Dhe e ka paralajmëruar umetin për çdo gjë që i bën dëm, e ka paralajmëruar, do të thonë për çdo rreziku. Dhe e ka udhëzu umetin pra ja ka shpjegu umetit rrugën e drejtë të Allahut. Pastaj na ka tregu Allahu subhanahu wa taala do të them prej vlerave të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem gjithashtu është që Allahu na ka tregu se Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem është rezultat i duas së babait të tij Ibrahimit edhe babait të tij Ismailit. Do të kur Ibrahimi dhe Ismaili alayhi salatu vesselam janë lut, do të përgjigje e lutjes ndaj Ibrahimit dhe Ismailit alayhi salatu alayhi salatu vesselam أنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا كثن حديث بن عمير صلى الله عليه وسلم، أونيام يام لوتيا إ بابايتيم كثن الله إلى الأرصور "وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل، ربنا تقبل منا". ثم ثم إبراهيم إسماعيل، إنجرين، تشابس. duke ndërtuar qaben dhe duke i ngritur ato themelet, thoshin, Rabbena te kabel minna, o Zotujin, na i prano këtë vejper. Të më thënë, kjo lutje është lutje rëndësishme kër, gjithmonë kër njeriu e ban një vejper. Duhet ta di se vejpra është me mangësi dhe merita Allahut është ta rritëshme për njeriu. Të më thënë, sa do që njeriu të mundohet edhe sa do që ta përsos vejprën, nuk i afrohet hakut të Allahut subhanahu wa ta'ala. Por, me gjitha të njeri ka mangësit shumëta, dhe më thënë ka i një randës në njohje në Allahut, ka i një randës në njohje në veprës si duhet bahët, ka i një randës në pastrimin e njetit, e kështu me radhë, dhe më thënë në aspektet shumëta dhe ka mangësi, kuptohet. Kurse Ibrahimi a.s. bashkë me Ismailin, a.s e kanë ndërtu, e kanë bërë veprën prej veprave më madhështore, që është ndërtimi i Ka'bës. Për herë të parë, do të thënë, kjo është, ka thonë Allahu, alin më thënë Allahu, "Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi alladhi bi-Bakkah." Do të thënë, shtëpia e parë ose tempulli i parë, do të thënë shtëpia e parë që është bërë për të adhuruar Allahun, është ajo që është në Mekkë. Dhe Mekkët me urdhrin, me urdhrin e Allahut, edhe me e, drejtim sakt për Allahut në cilin vend është themeli i qapës që të ndërtoj sakt, të më pa gabim me, me urdhër të Allahut edhe si pas, si udhëzimeve që u e ka dhenë Allahus subhanu të edhe e kanë bërë vetëm për Allahun, pra nuk kanë bërë për që të, të, të njerëzit ose për famë e kështu pasi e kanë dërtu aty ku, ku, edhe nuk ka pas njerëz Dhe më ka, e ka, ndërtu që ta adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe gjatë këti ndërtimi, këta dy për të Allahut, kanë thënë Rabbena të qëbbel minë o zëtyn në e prano. Sëpse në qofë nuk e prano në Allahus subhanahu wa ta'ala, nuk ka dobi vlera, pa marë parasys, e vejpra, dhe më thënë pa sa mundohet njëri ju. Dhe më thënë Rabbena të qëbbel minë innëka entës sami u alalim, o zëtyn në e prano, ne pre, pranoj prej nesh, ti je gjithë dëgjuesi i gjithë dishmi. Pas të kanë thonë, Rabbena wa gjaalna muslimajni leke, wa min dhurri jetina ummeta muslimeta leke. O zotë në ban musliman, dhe më thonë në bën dhe vetë nënshtruar nështruar në dajteje, të dorzuar, të përullur në dajteje, dhe bën prej pasardzve tanë, Popull musliman, dhe më thënë popull, të nënshtruar të për dhe të dorëzuar ndaj teje wa arina manasikana wa tub alaina edhe na i trego ritet do të thonë që duhet t'i bën për të t'adhuruar ty do të thonë edhe kjo çështje edhe kjo fjalë do të thonë sjell çështje të shumta argumentime madhështore do të thonë Ibrahimi alayhis salatu vesselam miku i Allahut nuk ka bëj ibadet nga mendja vet edhe më thon se kështu më mirë mund pëlqen kështu edhe edhe do të thonë kjo vepër ose kjo fjalë është më mirë ose ta bëjmë 100 herë ose 50 herë ose 70000 herë ose të shkojmë në këtë vend këtu këtu duket sikur ka pas ndonjë varg të mirë ose kështu me radhë nuk kanë bë ibadete të këtilla por kanë thënë eri na me si kena do thotë na i trego rritet tona na na mëso se si duhet të të, të adhurojmë ty o Zoti ynë wa tub alaina dhe na mundso të pendohemi na i prano pendimin inne ka entet të wabur rahim, ti e pranuesi i pëndimit dhe mëshirues. Dhe kam thënë, rabbena web affihim rasulem minhum, dhe o zotë yn, dërgo ka ta, dhe më thonë të pasarë thit tanë, bëj një popull musliman prej pasarë zve tanë, popull në nështruar, dhe dërgon mesin e tyre, një të dërguar prej tyre, jetë lu alejhim ajatika wa ju allimuhum, el kitabe wa el hikmeta wa ju zekihim, më thënë të dërguar nga mesi i tyre që u aledzon ajetet e tua dhe u amson librin të dhe urtsin dhe i pastron. In në ka në të Hakim, ti e i gjithë pushtetëshmi i urti. <coughs> dhe e thot imam a pra Allah subhanu të ala i është përgjigjur lutjes Ibrahimit dhe Ismailit, a lehim e selam, dhe e ka vequar prej pasardhësve të tyre, do të thonë atë që e ka dashur Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë e Ibrahimit alayhis salatu janë të shumtë, edhe i ka thonë do të thotë përmendet edhe në librat e mëparshëm, edhe natë, në Teuratin që gjendet deri sot, do të thonë me gjitha ndryshimet që janë. I ka thonë kur kur Ibrahimi a.s. e ka braktis Ismailin a.s. Aty, do thonë, thuet në Teurat, që e, dhe me, me kuptimin se mosu brengos edhe mosu piklo, se unë prej ti dhe të bëj një popull popul madhështor, do më thonë popull shumë të madhë, prej Ismailit a.s. Dhe prej pasarëzve të ti, ka zgjedhur Allahu subhanahu wa taala ata ata njerëz që i ka dashur, i ka zgjedhur që t'i bëj musliman të nënshtruar ndaj Allahut dhe ka dërguar në mesin e tyre, e ka dërguar këtë ë më të dashurin e tij prej këtij populli, që është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë më i vlefshmi, më fisniku në prejardhje prej kurëshve, edhe në në vlerën më të madhe, fisnikrin më të lartë me do të thotë për e ardhjen edhe shtëpin ose familjen më të ndershme, më të respektuar. Dhe këtë për e ka dërgu Allahu, subhanahu wa ta'ala, për gëzues dhe paralajmrues. Dhe gjithashtu, ka, ka të regu Allahu, subhanahu wa ta'ala, prej veqërive tjera ose, ose dhuntive dhe vlerave që i ka për nga meri sallallahu e nësillem, është që Isai a.s ka përgzu për ardhjën e Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Ka thonë, Wa idh kala Isa ibn Marjam, Ja ya, bëni ja Israela, inni Rasulullahi i lejkum, lima bejna jedeja minat të urati. Dhe më thonë, thotë Allahu, kur, kur tha Isai, biri Marjemës, o bita Israelit, unë jam i dërguari Allahu të kju, si përforcues ose uh, verifikues dhe vërtetues i Tauratit që ka ardh para meje, u mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmed. Dhe përgzu si përgzues për një të dërguar që do të vijë pas meje, e, emri i cilit është Ahmed. Do të thonë Allahu subhanahu wa taala <coughs> wa ka vërtetu krishterve se Isa e ka përgzu për ardhjën e Muhammedit sallallahu aleyhi wa Gjithashtu, Allahu i lartësuar ka të regu se për ehlul kitab, të dy kitabve, dhe më thanë, ata besimtarët që janë, ata që e besojnë, dhe më thanë, vjatën e vjetër, edhe ata që e besojnë vjatën e re, dhe më thanë, jahudit dhe kryshtërt, të gjithë, për gjithë, Allahu ka thanë se e gjenë, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e gjend shkruar në librat e tyre edhe cilësi e vetit të ti në përpikmerin precizitet, gjinde në teurat dhe njëngjil, dhe të regohet që ajo është pëngamer i dërguar nga Allahu, dhe në teurat dhe njëngjil është urdri dhe obligimi për ta ndjekur Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Ka thënë Allahu i lartësuar, azabi usibu bihimen eshe, dhe më thënë me dënimin tim e godas këtë dua, wa rahmeti wasiat kulle dhe mëshira ime ka përfshir gjdo gjë. Fëse e këtu buha lille më thënë, dhe këtë mëshir dhe të shkruaj për ata që ruhen, që kanë takua. Wa ju të në zeka dhe që e japin zekatin, wa hum bi ajatina ju dhe ata të cilët u besojnë argumenteve tona, ose ajeteve tona, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya ummi do të thonë të cilët e ndjekin të dërguarin profetin analfabet do të thonë i cili nuk ka ditur të shkruajë dhe të lexojë nuk ka mësuar nga librat por dituria që e ka është vetëm shpallje nga Allahu subhanahu wa taala do të thonë ata të cilët e ndjekin këtë të dërguar që është profeti analfabet الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل مثلا تسيلنا جين تشكروه تكتا نا توراة نا إنجيل <coughs> يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر وي... ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث مثلا كيبن أمر يوردران u a bën të lejuara ato të mirat, të pastrat dhe u ndalon ato që janë të fllishta. U yadhu anhum israhum wal aghlal allati kanat alehim dhe që ju alargon vështirsin dhe prangat të cilat i kanë pasur më përpara. Dhe më thënë në ligjet e më pashme, pra ardhja për nga merit sallallahu anem sallim gjithashtu është dhe lehtësim për njërzimin, sepse Benu Israelve për shkak të kokforcisë tyre dhe mëkateve tyre dhe kundërshtimeve që i kanë bërë ndaj urdhrave të Allahut subhanahu wa taala, Allahu ka dërguar u ka dërguar ligje të randa, do të thonë si dënim për pse nuk i kanë respektuar ligjet e Allahut, edhe u a ka vështirësuar edhe më shumë. Kurse ardhja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është çlirim prej prangave, edhe prej ngarkesës që e kanë pas njerëzit, më herët, në e ehlul kitab. Dhe ka than fel ladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tëbëru në nura ledhi unzila ma'ahu u humul muflihun. Prandaj, ata të cilët besojnë në pengamerin, sallallahu anem sallem, e përkrahin, e ndihmojnë dhe e ndjekin dritën e, që jështë zbritur ati, që është zbritur me të, dhe më thënë, ata dhe, dhe thëtë që sallam, e ndjekin për nga merin sallallahu në sëllëm, e ndihmojnë, e përkrahin, e respektojnë, dhe e ndjekin dritën që ju ka ardhur aty, e, ati, ata janë të shpëtuarit. Pas tu ka thënë Allahu subhanët hala, ja ehlel kitab, o i thartë librit, o pasues e librit, dhe më thënë të pra liber, greqisht, thëtë, biblë, eh? biblë, pra o pasues të Biblës, pa marrë parasysh jehudit që e pasojnë apo që pretendojnë se besojnë në dhjatën e vjetër, edhe krishterë të cilët pretendojnë se besojnë në dhjatën e re. Thot Allahu i lartësuar, ja ehle l-kitab, o njerës të librit, o pasues të Biblës. Qëtë gja e kumë rasuluna, ju bejjinu lëkum këthiram min ma kuntum të khfuna min e l-kitab, wa jafu anë këthir, të ju erdi ju i dërguar jynë, i cili ju sqaron shum për atyrat që keni fshehur ju prej librit më herët. Dhe hesht për shumë të tjera, do të thonë nuk i përmend shumë të tjera. Thot qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ju erdhi për Allahut drita dhe libri sqarues. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam. Përmes tij Allahu i udhëzon ata të cilët e duan kënaqësinë e Allahut, ata që e ndjekin kënaqësinë e Allahut, përmes pejgamberit për sallallahu alaihi wasallam, Allahu i udhëzon në rrugët e shpëtimit, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila edhe i nxjerr nga errësirat në dritë me lejen e tij, wa ila siratin mustaqim, dhe i udhëzon në rrugën e drejt. Gjithashtu ka thënë Allahu i lartësuar: Ya ja ahlal kitab, Qad jaakum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Pra o ahlu kitab, o pasues te Biblis, ju ka ardhur ju i dërguari yn, i cili ju sqaron, ju sqaron shpalljen e Allahut në një pjesë, në një periudhë pas një periudhe të mungesës së pejgamberëve. Dhe thot, an taqulu ma ja'ana min basirin wala nadhir do të më thënë që mos mund thoni ju nuk kemi pasur ne pejgamber nuk nuk na ka ardhur ndonjë paralajmërues ose përgjues faqad ja'akum basirun wa nadhir do të thonë padyshim ju ka ardhur përgjuesi dhe paralajmëruesi wallahu ala kulli shay'in qadir dhe allah është i gjithfuqishëm për gjithçka Pasaj ka thënë imam a gjurri rahimahullah, fe qëta Allahu hujëgja gja ahli l-kitabajnë. thënë Allahu i ka shkëput argumentet ose arsujetimet, dhe thënë, apo pretekstet e i tharve të këtyre dy librave. Pasi i ka tregu të regu cilësit e pengamerit sallallahu anem sallem në librat e tyre. Pra, të uratin e ka zbrit Allahu s.p.t edhe ka sjell Musa alayhis salam që ka qenë i dërguar me Allahut. Edhe libra të tjerë që përmenden do të thonë me siguri shumë prej tyre janë prej pejgamberëve të Allahut. Mirpo, ata e kanë ndryshuar Teuratin edhe kanë shtuar edhe libra të tjerë edhe pretendojnë, dhe pretendojnë, do të thonë mund të jenë edhe ato libra që i kanë, do të thotë, të dhjata e vjetër, mund të jenë gjithashtu libra të Allahut, ose mund të jenë të për prej tyre ose një pjesë është prej librit Allahut dhe diçka është prej ndryshimeve të tyre. Por sidoqë, edhe te dhjata e re, do të thënë Injili i ka zbrit Isa i Tallahu prej Allahut dhe Isa i Tallahu ka qenë i dërguar i Allahut. Dhe ato që u ka thon Isa i Tallahu popullit të tij, ato kanë qenë shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. dhe edhe në deri sot, do të thënë ekzistojnë shumë prej ö, ose ekzistojnë disa prej të vërtetave që i ka zbrit Allahu subhanahu wa Ka në të edhe shumë devijime që i kanë ndryshuar njerëzit, mirë po gjenden këto të cilat Allahu subhanahu wa ka përshkruajt pejgamberin për sallallahu alaihi wasallam me cilësi, do të thënë të qarta. I ka treguar vetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në librat e ti, Allahu i lartësuar, edhe i ka, du më thënë, me vetit qarta me cilat, se cili që i ka lezua të libra e nje, sallallahu për sallallahu a nejnë sallam. Pra nuk kanë ata argument që të arsvetohen, edhe nuk kanë, du më thënë, që të thonë se nuk, nuk nga ka ardhë për ose nuk e kemi dit, ose nuk e kemi njohur, sepse për ta është të reguar në librat që ata i ndjek, <coughs> pretendojnë se i ndjekin. <coughs> dhe ka tregu Allahu se atë që e ka sjell Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është drita. Ajo është e vërteta. Dhe se përmes pejgamberit për, mes për nga merit sallallahu alaihi wasallam Allahu i nxjerr nga errësirat në dritë dhe se i udhzon në rrugën e drejtë. Pastaj ka tregu Allahu subhanahu wa taala se ajo për cilën thret pejgamberi on Muhammed sallallahu alaihi wasallam është e vërteta dhe rruga e drejtë dhe prandaj u ka bër obligim të gjitha krijesave edhe njerëzve edhe xhindve e kanë obligim që ta ndjekin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam do të thonë kjo gjithashtu është prej vlerave dhe veçorive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është i dërguar për gjithë njerëzimin edhe për gjithë xhinët do të thonë këta këto dy krijesa <coughs> komplet e kanë obligim të ndjekin Muhammedin, Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Dhe Allahu ka të regu për gjinët, se kërë kanë dëgju, kërë kanë dëgju për e për nga merit sallallahu alaihi sallam, qëka e ka urdru Allahu, e, edhe i kanë dëgju ato fjalë që ka Atere, e ka urdru Allahu të jua për cilë gjinëve, atëherë e kanë kuptu se kjo është të vërtejta, edhe kanë besu dhe e kanë ndjek për nga merit sallallahu alaihi sallam. Ka thënë Allahu i lartësuar, Wa idh sarafna ilejka neferam min el gjinni jeste mi un el Kur'an. ne të solëm ty një grupë prej gjinve të cilët e dëgjuan Kuranin. Të më e solëm një grupë prej gjinve dhe ata e dëgjonin Kur'anin. Felemma hadaruhu kalu ansitu. Dhe kur prezentun aty, thanë, dëgjoni me vëmendje hesni, të më me respekt për fjallën e Allahut. Felemma kudhje, Wallau ila qawmihim mundhirin. Dhe kur përfundoj ledzimi i kuranit, atë që ka ledzu për nga meri sallallahu alai nësallem, atër u këthin të populli tyre për ti paralemruar, për tu të reguar, dhe më thënë, për... Dhe të ka u kanë të reguar, vazhdojnë në Allahus përnë ta'ala, thët, Kalu, ja qawmena, inna semihna kitaben ba'di Musa. Ata kanë thënë popullit vetë, o popullin, ne dëgjuam një liber që është zbritur nga Allahu, dhe më thënë pas Musait, Musat di kalli ma jedejhi, që është vërtetues për atë që ka ardhë ma përpara, dhe më thënë besimi është i njajt, edhe disa prej dispozitave janë të njajta, jahdi ila l'hakki wa ila tariqin mustekim, dhe më thënë liber që udhëzon në të vërtetën dhe në rrugën e drejtë. Ja qaumena e gjibu da'i Allah, wa aminu bihi, o popullin, përgjigj ju një të Allahut dhe besoni në të. Pa, pa, ashtu ka thënë, <coughs> Allahu i lartësum ka thënë për më sallallahu merin dhe Allahu në sëllën, wa, wa inne ke letë dëruhun sirati mustekim, dhe më thënë me të vërtet i thret ata në rrugën e drejtë. Prej veçorive të pengamerit sallallahu alim sallem dhe këtyre cilësive me cilat Allahu e ka përskryt në kuran, ashtë se Allahu ka thënë që do ta ngrej të fe, të jetë nga nga dhimtarë mbi të gjitha fetë. Do të thonë duhet ta edhe ky është një prej argumenteve të panumërta, do të thonë nuk nuk po ndalem se cilin a jet për shpjegim. <clears throat> Mirpo këto ajete janë argumente që tregojnë edhe që tregojnë mrekullitë shumëta. Edhe një prej tyre është kjo që Allahu subhanahu wa taala ja ka shpallë këtë ajet për nga meri sallallahu anem sallem, edhe duhet ta adim se, dhe thët, kjo fletë për të ardhmen, kur i ka ardhë për nga meri sallallahu anem sallem, dhe thët, aj me besim kanë qenë dopt, edhe numër shumë i vogël, dhe thët, numër që kanë mund të numrohen, dhe më thënë mesin e njerësve, kurse i gjithë njerëzimi ka qenë kufër, dhe thënë ka pas numër shumë të vogël, me ke ndoshta disa qindra ose një qindra, nuk e di a janë bod, më thonë nuk tash, e di tash numrin e muhajgjirve, mirë po ka qenë numër shumë i vogël. Edhe, Allah subhanu ta'ala ka thonë se dhe ta baj këtë fejt që të nga dhënjej bitë gjitha fejt tjera, së cilat e kundrështojnë këtë fejt. Ka thonë, hua lëdhi arsele rasulehu bil huda wa dini lë haqqi, li judhirahu ala dini kulli, wa lau kari hal mushrikun, dhe më thonë, Allahu ashtaj që e ka dërgu të dërguarin e ti me me udhëzim, me udhërrëfimin e drejtë dhe me feinë së vërtetës që ta bëj këtë fetë ngallje mbi të gjitha fetë tjera, edhe pse këtë e urrejnë mushrikët. Gjithashtu, dhe dhe kjo ka ndodhur. Do të thonë edhe janë të shumta këto, prapë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në momentin kur ka qenë do të thotë në gjendjen më të dobët, në momentin e hijrëtit, ajo do thotë me thon pika më e dobët në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sepse ka qenë duke ikur nga populli i vet. Me thon duke u fshehur gjithashtu duke ikur për një vend për një vend tjetër. Në atë moment i ka përgëzuar se do t'i sundojnë pasuritë e Kisrës edhe Kaisar, edhe Cezarit, do të them. Pra perandorit Persis dhe Tromës, do të them që atëherë më të them që për njerëzit ka qenë ëndër, imaginat, do të thonë se dikush më u afru, do të thotë persianëve këtu më radh, kurse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me bindjen e plot të paluhatshme natë që ja ka shpall Allahu, i ka përgëzuar se do t'i marrin. Edhe pikrisht në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, e kanë post perandorin perse, edhe i kanë marr pasuritë e perandorit ato do të thonë aurin edhe të gjitha pasuritë që i ka pas perandori i Persis, që kanë qenë shumëta, edhe hallkat, ato bilizikët, do të thonë, ose ato që ato florit që i kanë vendosur në krah, kështu, i kanë pas ja ka dhënë surakas, të cilët ja ka premtuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të thonë, ka dhënë nëse kthehesh do të jap ata bilizikët e Kisrës. Edhe kjo tre pa dyshim se kjo është edhe një prej sërës milionave dhe do të thënë argumenteve të panumërta për pejgamberin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra ka ndodh ajo që është thënë në librin e Allahut, sepse ajo është fjala e Allahut, edhe ajo që është thënë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ai nuk ka folur nga mendja vet, por ka folur vetëm me shpallje që i është shpallur. Pastaj ka thot Imam Azhurri, Allahu subhanahu wa taala ka treguar se nuk është besimtar as kush që nuk beson në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se nuk plotësohet imani, do të thonë edhe nëse beson nëse është në fenë saktë të Musait alayhis salam, edhe nëse është në fenë saktë të Isait alayhis salam. Do të thonë nëse gjendet, por nuk gjendet. tani Mirë po ka pas kohë, ka pas njerës që e kanë ndjekur fen e sakt të Musajt Alistenem. Edhe gjithashtu, ka pas njerës që e kanë dikë fejnë e sakë të Isait a.s. Mirë po me ardhje në Muhammedi sallallahu a.s. nuk janë besimtar. Ata nëse nuk besojnë në Muhammedi sallallahu a.s. Sëpse thamë që edhe Musaja dhe Isai kanë përgzu për ardhje në Muhammedi sallallahu a.s. Prandaj, nuk është besimtar ai që beson në Allahun dhe nuk i beson Muhammedi sallallahu a.s. Ka thonë Allahu i lartësuar, Inna me muminuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Dhe më thënë besimtar, janë vetëm ata të, të cilët besojnë në Allahun dhe në të dërguarin e ti, Muhammedin sallallahu anem sallam. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin gjamiin, lem jedhëbu hatta jes dhe kur tjenë bashkë me të, me pengamerin sallallahu anem sallam, dhe më thënë këta besimtar, nuk largohen, kur tjenë bashkë me ta, për të, për dhe një qështje, nuk largohen pa kërku leje për ti, Inna alladhina yasta'dhinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulih. Do të thonë ata të cilët kërkojnë leje, ata janë që besojnë në Allahun dhe në të dërguarin e Tij. Gjithashtu ka thënë Allahu Inna mal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi, thumma lam yartabu. Do thot besimtar, besimtar të vërtet, besimtar tamam, janë vetëm ata të, të cilët besojnë në Allahun dhe të në të dërguarin e ti, dhe nuk kanë asë një dyshim. Wa bi emualihim wa emfusihim fi se dhe luftojnë me pasurit dhe me vetën e tyre në rrugën e Allahut, ula i ke humus sadikun, ata janë të sinqertit. Pas të e ka thonë, <coughs> Men lem yu'min billahi wa rasulih fa inna a'tadna lilkafirin sa'ira. Do të kush nuk beson në Allahun dhe në të dërguarin e Tij, ne kemi përgatitur për mosbesimtarët xhehenemin, do të thonë sairin, pra xhehenemin e flakruar të ndezur fort. Pastu ka thënë Allahu fa aminu billahi wa rasulihi wa an-nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna ta khabir. Pra besonin në Allahun dhe në të dërguarin e Tij dhe në dritën në të cilën e kemi dritën të cilën e kemi zbritur dhe Allahu është pra gjithë në imëci për ata që vëproni ju. Gjithashtu ka thonë, Aminu billahi wa rasulihi, wa anfiku mimma gja'alakum mustakhlefi në fihi, pra besonin Allahun dhe në të dërguarin e ti, dhe jepni nga jo që Allahu ju a kalon në përgjëtësi. Dhe më thënë nga pasuria, e tila është pasuria Allahut, juve ju kalon përgjegjës të, të menagjoni atë pasuri Fëllëdhina amanu minkum wa amfaku lahum ajrun kabir <coughs> dhe ata të cilët besojnë nga mesi juaj dhe japin, ata kanë shpërblim të madhë. Wa ma lakum la tu'minu në billahi, dhe më thënë, pse uh, ju nuk besonin Allahun, wa rrasulu jedhukum li tu'minu bi rabbikum, kur i dërguari i Allahut, pra ju thret që të besonin në Zotin tuaj. وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين كرسي الله برا براكيست يو برا بيسن يو بسمتار جدا شتو الله يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله أي أيوة تسليت كن بسور بساننا الله ذنة درقوار والكتاب الذي نزل على رسوله هذا بسون ليبر تسلن يا كازبرت تدرguارتتي والكتاب الذي انزل من قبل ذن ليبراتش إيكازبرت ماهرت ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الاخر فقد ضل ضلالا بعيدا ذا كش اما هون فانكبسون اللهم ملائكتتي ليبراتتي تدرguارتتي <applause> ذاتنا جكيمت هيكا ذنب فيمت Thot i gjurri, pastaj Allah subhanahu wa ta'ala Në ka të reguar se shenja për dasuri ndaj Allahut Dhe thën, shenja daluese që robi e do Allahun subhanahu wa ta'ala është që ta, ësht, doj për sallallahu aleyhi wa sallam Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam Dhe ta ndjek rrugën e ti Për ndryshe nëse nuk është kështu, dhe thënë Dashuria ndaj Allahut nuk është e vërtetë do të cilë pretendon se e do Allahun por nëse nuk e ndjek rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam atë ky pretendim nuk ka argument dhe shenj ka thon Allahu subhanahu wa ta'ala Qul, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratu takhshawna kasadahha wa masakin tardawnaha pra thuaj nëse baballarët tuaj, fëmijët tuaj, fëmijët tuaj, vëllezrit tuaj, gratë tuaja, familjet tuaja dhe pasuritë të cilat i keni fituar, dhe tregtia që friksoheni se mund t'ju prishet, dhe shtëpitë me të cilat jeni të kënaqur, edhe jeni të trahatuar në to, nëse këta janë uhabbe ileikum min Allahi wa rasuli, nëse këta janë më të dashura për ju sa Allahu dhe i dërguari i ti, wa gjihadin fi se edhe se lufta në rrugën e ti, fe të rabbe hatta jeti Allahu bi emri, atëherë pritëni dheri sa të dërgojë Allahu urdrin e ti, dhe më e ti, wa Allahu la jahdi l'kaume l'fasikin, dhe Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë njerëzit mëkatar ose kundrështuës. Gjithashtu ka thënë Allahu, "Qul in kuntum tuhibbun Allah fa ttabi'uni yuhibbukum Allah wa wayaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Thuaj, nëse ju me të vërtetë doni Allahun, atëherë më m'ndiqni mua. Pra thuaj o Muhammed, nëse ju e doni me të vërtetë Allahun, ndiqni më mua. Atëherë do t'ju dojë Allahu dhe do t'ju afal mëkatet, dhe Allahu është falës dhe mëshirues. Domethënë më që dashuria ndaj pejgamberit sallallahu alejhi wasallam edhe pasimi i rrugës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është argument se njeriu e do Allahun. Prandajse, nëse mungon kjo dashuri dhe ky kjo, kjo ndjekje e rrugës së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, do të thonë nuk ka dashuri ndaj Allahut. Dhe kur njeriu e ndjek pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, atëherë Allahu e do atë rob. Do të thonë ose me fjalë tjera do thot dashuria ndaj Allahut <coughs> e patjetërson domosdoshëm ndjekjen e rrugës së pejgamberit sallallahu alejhi dhe Dhe rruga penjë, e ndjekja e rrugës së pejgamberit sallallahu alejhi dhe e sjell dashurinë e Allahut ndaj robit dhe faljen e gjinaheve, dhe Allahu është falës dhe mëshirues. Gjithashtu thot e, imama Gjurri, rahimehullah, se ka tregu Allahu subhanahu wa ta'ala që kush e mohon pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, pra nuk beson në Muhammedin sallallahu alejhi dhe sellem, është i barabart me atë që e mohon Allahun. Edhe kush e përgjinjestron pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, është i barabart me atë që e ka përgjinjestruar Allahun. Për munafiqët ka thënë Allahu i lartësuar, "Wala tusalli ala ahadin minhum ma ta abada wala taqum ala qabri." Do thënë mos ia fal namazin e xhenazës, as kujt për tyre as njëherë, dhe mos që ndro të varë i ti, dhe më thëmë për të lutur për ta, in në hum kefa rubi Allahi wa Rasuli, wa tu wa hum fasikun, sepse ata e ma hua në Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe më thëmë nuk besun në Allahun dhe në të dërguarin e ti. Dhe kanë vdekur duke qenë e, kundrështar, dhe më thëmë më katar të mëdhenjë, pra që se kanë pranu besimin. Po ashtu ka thënë Allahu, wa gja el muadhirune, <coughs> min al-a'rabi li ju'dhena lëhëm, wa qa'ada lëdhina këdhepullaha wa rasulah. Dëmë thënë, kan ardhë ata, dëmë thënë, që kan dashë të arsjetohën, prej beduinve, kan ardhë të pëngam edhi sallallahu anësëm, që t'u je pët leje, dëmë thënë, mos të marrin pjesën duft, dhe thot, wa qa'ada lëdhina këdhepullaha wa rasulah. E ndajten ata, dëmë thënë, as nuk shkuan luft, luftë, as nuk shkuan të justifikohen te pejgamberi sallallahu alejhi dhe ata të cilët e kanë gënjyer Allahun dhe të dërguarin e tij. Do të që nuk kanë besuar Allahun, kanë pretendu vetëm por mendojnë se gënjejnë Allahun ose pejgamberin sallallahu alejhi dhe se yusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim dhe ata të cilët kanë mohud pra prej tyre, ata do t'i godase dënimi i dhimbshëm. Pastaj gjithashtu Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar besimtarët që mos i japin përparësi vetes vetë para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë dhë do thotë kur janë luftë se kë, kudo që të jenë, të jenë durimtarë edhe të qëndrojnë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam deri në fund, edhe mos të mos ta shikojnë interesin e vetvetes përpara ndihmës dhe mbrojtjes së pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ka thënë uh, Allahu i lartësuar, "Ma kana li ahli al-Madinati wa man hawlahum min al-A'rabi an yatakhallafu 'an Rasulillahi wala la bi anfusihim 'an nafsihi." Do të thonë nuk u takon banorëve të Madinës as atyre që janë për rreth tyre, prej i beduinëve, që të larg, do të mbeten mbrapa dhe, uh, uh, dhe, dhe mos shkojnë me pejgamberin sallallahu alejhi wasallam luftë e asë të japin përpërësivet vetës përpëra vetës për pëngamerit sallallahu alaihi salim dhalike bi annëhum la yusibuhum dhamaun, wala nësabun wala makhpënsatun fi sabilillahi wala jeta'un mevti anjëgidhu kuffara wala jenalune min adu nëjlan illa kutiba lehum bihi amalun salif sepse, ka thënë allahu gjdoher kur ata i godet e ose lodhja ose uria në rrugën e Allahut, edhe çdo herë ku skelin në ndonjë vend që i zemron mosbesimtarët dhe çdo herë kur arrin diçka, do të dëmtojnë armiqt me diçka, do të thënë të vrasin diçka ndonjë dh prej tyre ose të humbin diçka atyre. Çdo herë pra prej në këtë situata u shkruhen atyre vepra të mira. Inna Allaha la yudhi'u ejra al muhsinin dhe Allahu nuk e humb shpërblimin e bamirësve pra Allahu subhanahu wa taala i ka urdhëruar besimtarët që më përpara të japin do të thon përparësi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se vetes vet dhe përket sahabët kanë sjell shembuj të mrekullueshëm edhe në praktik, dhe më thënë, praktik të mrekullueshme, sahabet, generata më e mire njerëzimit, shëqyruesit më të mirë të dhe një pengameri që ka egzistu, e kanë sjellë shembujt më të, të mirë, dhe ato janë të shumët. E kanë dashtë me të vërtet pengamerin sallallahu anem sallem, më shumë se familjet e veta dhe ma shumë se vetën e vetë, se si, si që është rasti kër janë këthi prej lufte sahabet edhe një prej grave i ka prit në rrugë, edhe i ka pyet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. I kam thënë në luftë u vra baba thon, si i yt. Ka thënë si është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I kam thënë u vra vllai i yt. Ka thënë si është pejgamberi. Ka thënë u vra djali i yt. Kam thënë ç'keni ju njerëz domethënë që nuk kuptoni. Unë ju pyet për dërgumin e Allahut kurse ju më tregoni për domethënë për njerëz të tjerë. Atëri kam thënë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mirë, edhe atëherë ka falendëruar Allahun dhe ka thënë <coughs> do të thonë çdo sprov pas ksa, pas e, sigurimit se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mirë, do të është uh, sprov e lehtë. Edhe Omeri radhiyallahu anhu i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar i Allahut, wallahi unë ty dua më shumë se pasuria ime, se uh, e, mi, se gruaja ime, se fëmitë e mi, dua më shumë se çdo gjë përveç se vetvetes. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe nuk vlerësohet imani dhe përderisa nuk më më shumë se vetja jote. Atëherë e ka kuptuar Omeri radhiyallahu anhu kuptimin e domethënien e kësaj fjale, edhe ka thënë tani dua më shumë se veten time. Ather i ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, el an ya Omer. Dhe këto janë në disa qendrime të sahabeve me fjalë, do thotë mirë pa ata e kanë vërtëtu edhe në vejpër. Pra si që në luftën e Uhudit, ku ka thënë, kanë thënë dikush prej, sa më pasi është përhapë lajmi se ka vdek për nga meri sallam, dhe më thënë se është vra për nga meri sallallahu alim sallam, edhe disa janë dëshpru edhe i kanë hedhë armët, edhe kër i ka pa, kër i kanë pa disa të, të tjerë, i kanë thënë, qëka është puna juj, ka thon udhra i dërguar Allahut sallallahu alaihi wasallam do pse të luftojmë atëre ka thon si ju jetohet pas e, vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do të thon nëse është vra atëher ju luftoni derisa të vriteni edhe ju edhe në luftën e Uhudit gjithashtu njëri prej sahabeve Abu Talha radhiyallahu anhu ka qenë shigjetar edhe ka pa, ka pas krah shumë të fortë, do të thënë krah të fortë. Edhe du, e, ka gjujt shumë, edhe secili që ka ardhur e, e ka hapat e, dhe më kçonton me sigjeta, i ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem jep yani Abu Edhe ai ka harxhu sigjetat një pas një, edhe ka thy tri harxhe, do të thënë gjatë kësaj lufte, do të thotë prej shtrëngimit të fortë të krave të tij radhiyallahu anhu dhe çdo si gjet që ka ardh, ai e ka prit me trupin e tij mos ti shkojë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Edhe kur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është çu që ta shohë se si është të shku çështja e betejës, i ka thënë Abu Talha, <coughs> i ka thon bi abi wa ummi anta ya ja rasul allah ka thon ti e do të thon vend babas dhe nënës time o i dërguar i allahut Këtë e kemi përmend tjera herë për mënyrën se si janë shpre, do thot sahabët për respekt dhe dashurinë ndaj pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. I kanë thënë, do thot ty të flijoj për ty, pra, për mbrojtjen tënde për mirçënin tënde flijoj veprën të mi, ai tregu mi Allahut. Ka thënë mosu mosu ngri, mosu zgjat, sepse mos të bjerë një shigjet ty. Domethënë, dhe, dhe un jam me stejë dhe shigjetave. Domethënë, e kam mbrojtë me trupin e vet. Radi Allahu anhu, e kam mbrojt pejgamberin sallallahu alejhi wasallam dhe rast të tjera të shumtë që e kanë tregu sahabët me të vërtet dashurin nda i pengamerit sallallahu anë sallem, edhe që nuk i kanë dhonë për parësi vetës tyre për para, për para vetës pengamerit sallallahu anë sallem. Sahabët e nësartë për shemull i kanë dhonë më shumë për parësi muhajgjirve se vetës vetë, mos flasim për kurse imami muhajgjirve dhe udheci muhajgjirve ka qenë pengamerit sallallahu aleyhi wa sallem. Këto janë disa prej <clears throat> këtyre vlerave që përmenden në Kur'an, edhe më tutje e vazhdo në autori, dhe të lezojmë në shala në takimet e ardshme. Wallahu a'lem, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.